Monumenteve unikale të qytetit të Durrësit i shtohet tashmë edhe një mozaik i rrallë, duke hapur themelet për ndërtimin e shkollës së mesme Gjergj Kastrioti në kuadër të programit EU for Schools, financuar nga Bashkimi Evropian dhe zbatuar nga UNDP, doli në dritë një pjesë e mozaikut. Menjëherë filloi puna për zbulimin e plotë të atij që nesër mund të jetë një sit i ri arkeologjik i Durrësit. Sipas arkeologut profesor doktor Luan Përgjita, i cili drejton punën për këtë zbulim arkeologjik, ky është një mozaik mjaft i rrallë, jo vetëm për vendin ton, por për të gjithë rajonin e Ballkanit. Ky mozaik i përbër nga gur ngjyrë blu të errët dhe të bardhë, ku paraqiten figura gjeometrike dhe floreale, i përket fundit të shekullit të parë dhe fillimit të shekullit të dytë, dhe është pjesë e një vile luksoze që ndodhej pranë amfiteatrit të Durrësit. Deri tani janë zbuluar disa pjesë të këtij mozaiku që mendohet të ketë një sipërfaqe rreth 60 metër katror. Përveç mozaikut është zbuluar edhe një pjesë muri 3 metër e lartë në anën lindore, si dhe disa objekte të tjera. Punimet në këtë mozaik janë kryer me një nivel mjaft të lartë profesional. Ky është një zbulim mjaft i rrallë arkeologjik që i shtohet trashëgimisë së jashtëzakonshme kulturore të qytetit tonë. Puna e arkeologëve do të vijojë deri në zbulimin e plotë të gjitha objekteve arkeologjike në këtë zonë.